letërikthemi në këtë moment. Letërikthemi pak tek vetja jonë. Mbylli syt. Mbylli syt, vetëm për të qast. Dhe riktheu tek vetja jote. Tek sytet të brendshëm. Dhe thjesht ndjeje, ndjeje tek vetja jote. Se gjithsesi je atje ku do të jesh. Je në këtë vend dhe ndjehesh e sigurt. Sepse ne jemi të sigurt. Çdo gjë që ndodh në botë, në fakt, shumica e gjërave që po ndodhin në botë janë gjëra të bukura. Bebe po lindin, njerëz po festojnë. Ka shumë lajme të bukura në këtë botë. Dhe lajme të bukura jo gjithmonë i dëgjojmë nëpër lajme, po ka pa fund. Ka pa fund. Merë frymë thellë dhe lëshoje frymën. Dhe ndjeje, ndjeje të këvetja se gjithsesi në këtë vënd, aty ku je, me veten tënde, aty ke dashur të jesh gjithmonë. Dhe nuk po përpiqesh, nuk po përpiqesh të shkosh asgjë kundi. Thjeshtërisht në këtë qast, dhe të ndjesh veten tënde plotësisht. Nuk e pse vrapon nga e kaluara dhe nuk e pse vrapon për të ardhmen. Ajo do vi gjithsesi. Merë frymë thellë dhe shtrëngoj gjithë muskujt e trupit për një moment dhe pastaj lëshoj dhe lëshoj frymën. Dhe ndjeje se jeta. Jeta vjen në mënyrën e vetë dhe çdo gjë është për ty. Në fund të ditës çdo gjë është për ty. Lëshoje veten në këtë jetë dhe ndjeu se ai peshku që në të. Pa e menduar se si do lëviz trupin. Thjesht i vetvetja. Merë edhe një herë frymë thellë, merë frymë thellë dhe shtrëngoj gjithë muskujt e trupit, shtrëngoj, dhe tani liroj frymën. Liroj frymën dhe liroj nga gjithçka. Ndjej çlirimin në trupin të. Po ndodh tani në këtë qast. Dhe teksa ti bësh e vëmendshme tani për mendjen tënde. Ti e shef se sa shumë mendime që ka. Ndjeje. Ndjeje se vërtet ne kemi shumë mendime, por ndjeje se si ato mendime transformohen. Dhe kuptoj që kur mendon për diçka ose një ngjarje në jetën tënde, mendja jote gjithmonë krijon skena. Krijon skena të ndryshme. Kështu jemi të gjithë. Po mos e gjyko vetë. Mos e gjyko se kështu veprojmë që të gjithë. Ndjeje thjesht mbështroje. Shko dhe çfarë emocioni të sjell. Çfarë emocioni të sjell kjo skenar.
dhe ndoshta mund të ndjesh dhe besimin, besimi që është edhe më thellë. Dhe ndjeje emocionin. Çfarë emocioni të sjell ky mendim? Dhe në fakt ti e kupton që po e përdor mendjen, po e përdor ligjin e mendjes. Po ti po e përdor për të menduar për gjëra që gjithsesi nuk do që të ndodhin. Në fakt këtë e kemi bërë të gjithë deri tani. Kemi përsëritur në mendje dhe kemi ndjerë gjëra që nuk duam të ndodhin. Dhe kuptoja se gjithsesi ky emocion, ky mendim të shkakton kimikate në trupin tënd. Të shkakton kimikate që shlirohen edhe nuk janë të mira për trupin tënd. Thjesht bëreje. Kujto se thjesht shqetësimi është përsëritje një emocioni. Është një farë mënyrë, një lutje pandërgjegjshme për gjëra që ti nuk do që të ndodhin. Dhe ti ke fuqinë e plotë që të marrësh vendimin të mos ta bësh më. Të gjithë e kemi. Të gjithë e bëjmë këtë gjë, po të gjithë e kemi në dorë. Në një moment të caktuar, mjafton të thuash, okay, unë vendos që mos t'ja bëjmë këtë gjë vetes dhe mos të shkaktojmë këto mendime që më çojnë këto emocione dhe më çirojnë këto lloj kimikatesh. Është thjesht vendim. Tani në brëndësinë tënde, në vëmendjen tënde, le të fillojmë të zvendësojmë. Le të zëvëndsojmë atë skenë që ti luan në mendjen tënde, me një skenë të bukur, me një skenë plot mrekulli, pra çdo gjë që po të shqetëson, çdo gjë. Thjesht mendoje për një çast, këtu me mua, këtu siç jemi, mendo për një çast, një skenë. Po sikur diçka e mrekullueshme të ndodhë në atë fushë jetës tënde. Po sikur, çfarë do ndodhte? Cili është rezultati më fantastik që mund të ndodhë në këtë skenar? Mendoj një situatë fantastike, diçka plot mrekulli që mund të ndodhë. Cila do ishte ajo mrekulli? Po sikur të ndodhte një mrekulli. Dhe të kësa pyet, po sikur, një lejoje ndjenjen, të vi bashkë me këtë mendim, lejoje ndjenjen, si të ndjeshe sikur të ndodhte, diçka fantastike, diçka që nuk e kishe menduar ndoj një herë, dhe që kishe frikë edhe ta mendoje së të ndodhte, ndjeje mrekullin, së të ndjeshe. Shife në fillim si mash, në mendjen tënde, dhe ndjeje me zemrën tënde. Ndjeje, një po jep lej vetës, po jep lej. Po jep lej vetës, të kthesh timonin, po kthen timonin, në drejtimin që ti do për të ardhmen tënde. Po largohesh nga shqetësimi dhe po kthen timonin drejt krijimit dhe po krijojmë një zakon të ri. Një zakon i ri i cili sa herë që ti të shikosh një skenar që nuk e do, ta
ndryshosh dhe thuaj cila është gjëja më e bukur që mund të ndodh, që mund të imagjinoj në këtë çast. Shikoa, tani ndjeje. Ndjeje me gjithë zemrën tënde. Dhe merë frymëthell, merë frymëthell. Paje frymën, ndjeje këtë ndjenjë dhe lëshoje frymën. Merë prapë frymëthell, merë frymëthell. Baje frymën dhe ndjeje ndjenjën. Ndjeje ndjenjën. Dhe lejoje të zgjerohet. Lejoje ndjenjën të zgjerohet që vjen nga ajo mrekulli. Ndjeje gjithë kimikatet në trupin tënd, si të bëjnë të ndihesh. Ndjeje. Tani lëshoje frymën. Tani kjo ndjenjë. Kjo ndjenjë po zëvendëson ankthin dhe stresin. Tani të je i lirë. Kjo ndjenjë është e lirë, është e lirë të manifestoj atë çfarë ti s'e kishe menduar ndonjëherë. Po tani morë vendimin ta shohësh atë skenë të bukur. E të ndjesh ndjenjën. E diçka e që vjen nga një fushë mundësive të pafundme. Sepse ka mundësi pa fund ti mund të aktivizosh një nga ato mundësi. Ti po e merë mbrapsht mendjen tënde. Ti po merë mbrapsht mendjen tënde, e cila në një farë mënyre është gënjur nga bota. Po ti po e merë mbrapsht dhe po rimerë timonin, po e kthen timonin ende nga ti do. Ti po merë mbrapsht mendjen tënde dhe po e riprogramon. Në fillim me imazh dhe pastaj me ndjenjë. Vazhdo të mbash sytë mbyllur. Merë frymëthell. Merë frymëthell. Mbaje frymën. Ndjeje ndjenjën. Ndjeje falënderimin. Ndjeje falënderimin se çdo gjë po shkon shumë mirë. Dhe çdo gjë po ndodh ashtu siç ti e imagjinon. Ndjeje. Edhe një skenar që ti nuk e pse mendon se si do ndodh në fund fundit. Mjafton të ndjesh lumturinë dhe falënderimin e kësaj skene. Mjafton ta shohësh dhe ta ndjesh dhe lëshoje frymën. Lëshoje frymën. Dhe lejoje ndjenjën e mirësisë pa fund. Do të mbush gjithë trupin. Dhe thuaj, unë jam i hapur për çdo mirësi. Unë jam i hapur për çdo mirësi dhe për mirësi që edhe nuk i kisha menduar më përpara. Ne po marrim mbrapsht mendjen tonë, e cila është gënjur nga bota në një farë mënyre. Dhe po lejojmë të krijojmë një ndjenjë dhe të krijojmë një harmoni. Dhe një harmoni me zemrën tonë dhe me tokën, e cila lëviz çdo çast. Dhe jeta lëviz çdo çast. Jeta ecën. Dhe ne bashkë me të. Dhe në këtë ndërgjegjësim, ne jemi bërë krijues. Dhe kemi aktivizuar fushën e mundësive të pafund. Dhe po ngrejmë vibracionin tonë në jetë të re. Me entuziazëm, kurajë, lumturi. Kështu ecim ne në jetë, kështu ecim ne në planet. Lejoje. Nga dalë. Mund ta hapësh sytë.
e do të rikujtoj se sa herë që të ndjerë se mundja, por mbet nga bota, rikëtheu ke vetja, mere mundjen mrapsht, kryo skenën që ndonë.